Ministrja e Drejtësisë Dhurata Hoxha ka anuluar raportimin e satëm në Komisionin për Integrim Evropiane, pa dhënë ndonjë arsyetim. Pak minuta para fillimit të mbledhjes së Komisionit për Integrim Evropiane, Ministrja e Drejtësisë Dhurata Hoxha ka lajmëruar që nuk mund të jetë e pranishme. Kryesuesja e Komisionit Njomza Emini njoftoi deputetët antar të Komisionit se Ministrja Hoxha ka lajmëruar se nuk mund të jetë e pranishme, por pa dhënë ndonjë arsyetim në lidhje me mungesën në komision. Të nderuar kolegë, para se të fillojmë, unë dua të ju njoftoj që nga kabineti i ministrës se përkundër konfirmimit që kishte bërë me kohë më parë ministria, sot nuk do të mund të raportoj para komisionit. Kërkoj me kuptime nga ana juaj dhe që ta shtim për një mbledhje tjetër të radhës. Njoftimin e kemi marrë tani para në orën 10:34 minuta. Me çfarë arsyetimi? Nuk ka arsyetim, mirë po kërkoj me kuptimin që të jetë në një mbledhje tjetër. Javëve të fundit, Dhurata Hoxha ka qenë në qendër të kritikave nga opozita dhe shoqëria civile pas vdekjes së aktivistit të vetëvendosjes Astrid Dehari në qendrën e paraburgimit në Prizren. Pas mungesës së ministrës, deputetët vazhduan me pika tjera të rendit të ditës, ku miratuan projekt ligjin për faljen e borxheve, si dhe projekt ligjin për sponsorizimin në fushën e kulturës, rinisë dhe sportit. Ndërsa vendosën që të takohen edhe një herë me kryesuesen e Komisionit për Planifikim Hapësinor, Dude Balje, për të diskutuar rreth projekt ligjit për mbrojtje nga zhurma, para se të shkohet në seancë për votim.